të dhja botem s'pabuje, kur pa qovë bërë dhe dorë që të kuje. Thank you.
shumë për kongën, me të vërtet ishte shumë e mirë dhe bat një atmosferë shumë gjallëruse. Faleminderit Azit. Për vlerësimin e kongës. Nuk e kam ushtru bashkëpart, për ja që ja kom dhunë fjallën i drizit me aknu të onte, edhe ja plesova të shiren. Faleminderit që gjithë mund i e pjesë juna dhe asë njëherë nuk pritojnë që me aknu e kongët ashtu si që dhe dente.